Në mjediset e komisariatit të Pogradecit, efektivë të këti komisariati kanë festuar 109 vjetorin e krijimit të policisë së shtetit. Krahas oficerve dhe efektive të këti komisariati të pranishëm, kanë qënë kryetari bashkisë Pogradec, përfaqësues të prokurorisë të Pogradecit, si dhe ish efektiv të këti komisariati gjatë viteve. Në mënyrë ceremoniale, shefi komisariatit Oltiona Golli ka ngritur flamurin kombëtar, ndërkohë që e gjithë trupa policore këti komisariati ka qënë arrestuar. Gjithë punojësve të komisariatit policisë Pogradec, t'i uroj gëzuar 13 janarin festën e policisë shtetit. Më jepet mua rasti i veçantë t'ju përshëndes ju, të nderuar pjesëmarrës në këtë ceremoni festive. Punojës të policisë, familjarë, të punojës të policisë të rënë në krye të detyrës, kolegë dhe kolege të nderuar. Gëzuar 13 janarin, gëzuar festën e policisë shtetit. Ne kemi një mision që e bën dhe më fisnik detyrën tonë. Mbrojmë jetën me jetë. Kjo fest ka më shumë kuptim kur pra nesh nuk janë vetëm kolegët në detyrë, por edhe ata që kanë dalë në pension. Pas vite të tëra pune dhe sakrifica, ju jeni pjesë e jona, pjesë e policisë shtetit. Pa dashur të zgjatem, dua t'ju uroj gëzuar festën. Në kuadër të këtij përvjetori kam përshëndetur të pranishmit kryetari bashkisë Ilir Xhakolli, përfaqësuesi prokurorisë Neritan Hoxha dhe Thoma Vako, ish efektivi komisariatit të policisë Pogradec. Kjo është një ditë e shënuar për gjithë ju, por edhe për gjithë qytetarët e Pogradecit dhe të Shqipërisë. Është një rrugëtim i gjatë i policisë shtetit dhe unë mendoj që detyra juaj është një detyrë fisnike, sepse jeni sot më shumë se ku jeni më pranë qytetarëve dhe në bimë të qytetarëve. Ndaj, duhet të uroj edhe një gëzuar këtë ditë, suksese paqe në detyrën tuaj dhe në familje tuaj. Unë ju uroj suksese në përmbushjen e këtij misioni, mbase dikush do të thotë dhe s'është vendi, por një këshill në përmirësim të përmbushjes së këtij misioni. Marr shkak nga rastet e publikimit në media, të dy rasteve të komisariatit të Pogradecit. Do ju kërkoja korrektësi dhe zbatimin e ligjit në këtë mision, në këtë detyrë tuaj të vështirë. Kur dëgjoj në fjalë të mira për ju dhe ne këtë si pjesa juaj gëzohemi. Suksese gjithëve. Me këtë rast për të gjithë të pranishmit në fest, është shtruar një koktejl.